Disa nga të vrarët në Kumanov janë ekzekutuar pasi që janë dorëzuar tek policia maqedonase. Burime të sigurta të Tribuna Channel brenda Departamentit të Mjekësisë Ligjore në Prishtinë kanë thënë se në trupat e disa nga 9 të vrarët në Kumanov janë gjetur edhe plumba e gëzhoja granatash. Në bazë të gjetjeve vërtetohet se disa nga të vrarët janë ekzekutuar pasi janë dorëzuar autoriteteve maqedonase. Kjo është vërtetuar në bazë të përcaktimit të kohës së vdekjes. Ndoshta janë bërë lëshime, ndoshta edhe nuk e kanë pasur pajisjet e nevojshme për autopsi, kanë thënë burimet e Tribuna Channel brenda Departamentit të Mjekësisë Ligjore në Prishtinë. Po sipas këtyre burimeve, trupat e vrarë kanë qenë të dëmtuar. Edhe Këshilli për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njeriut përmes një komunikate për media kishte thënë se dyshon se disa nga 9 shtetasit kosovar të vrarë në konfliktin në Kumanov janë vrarë pas janë dorëzuar. Të dielën pas ditë është bërë varrimi i Begrizajt në kompleksin memorial të Glogjanit, ndërsa organizatat e dala nga lufta e ushtrisë lirimtare të Kosovës kanë vendosur që 8 të vrarët të tjerë të varrosen në varrezat e dëshmorëve të kombit në Prishtinë ditën e martë. Në konfliktin armatosur të ndodhur në Kumanov janë vrarë 18 persona, prej të cilëve 8 policë dhe 10 nga grupi armatosur. 9 nga të vrarët janë nga Kosova, trupat e të cilëve u sollën nga Maqedonia mëngjesin e së premtes.